Sepse jemi drejt fundit të dashur miq, jo vetëm të episodit të sotëm, por edhe të këtij edicioni të Shqipëria Live dhe do ta them, do ta deklaroj, e kam shijuar shumë showbizin këtu. Ashtu ë? Shumë kam shijuar. Se nga që ka shumë ngjarje dhe zhvillime, ë? Shumë ngjarje, kemi gazetar të mirë që i komentojnë. Është vërtet kënaqësi. Geri sa për të bërë qefin si fund sezonit, ta bëri qefin. Gera Alqerimi është me ne në studio, gazetari Shqipëria Live, me cilin fakt shpesh herë diskutojmë edhe brenda studios, jo vetëm jashtë saj, se çfarë ndodh në botën showbizit, po s'mund të mungonte natyrisht edhe Labinot Nimani në këtë, besoj diskutim. E që është java fundit, besoj do jeti fundit për showbizin. Labi, mirë se vjen. Edhe unë jam bërësi shtëpis. Po, fiks je bërësi shtëpis edhe ti. Por, na janë bërë si të shtëpis edhe vipat, edhe letemi yjet e showbizit që ndodhen. Ndoshta unë Rudina Ajdarin se kam parë ndonjëherë te shtëpia ime. Jo. Por tashmë është personazh publik, padyshim dhe kanë gjallur shumë interes gjer apo jo. Një foto që ajo ka publikuar me partnerin e saj të ri. Po, është ka qenë një ndër lajmet e ditëve të fundit, domethënë kur e fjala kur Rudina Ajdari postoi këtë status që po shohim në rrjetet e saj sociale, me një fjalë i cili për publikun ishte enigmatik që nuk njeh, por për rrethin e gazetarëve apo njerëzve të medias, ai është Tan Kazazi, është një producent edhe ka një studio të vetën etj etj për sa i përket kinematografisë, për sa i përket pjesës kinematografisë dhe filmave dhe prodhimeve, dhe njerëzit gjithë filluan të kërkonin se kush ishte ky djali, domethënë. Dhe më pas qarkulluan lajme, foto, ata janë duke shijuar disa pushime së bashku në jug të vendit, edhe me vajzën. Po kanë kohë që janë bashkë deri? Për flitet që kanë rreth një vit, por nuk, domethënë, një vit tani fiks. Nuk e di, po, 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 një vit që është bërë kjo njohje, janë njohur. Besoj, është një lloj lidhje konsoliduar përderisa ajo vendosi ta bëjë dhe publike, të nxjerrë foto. Duke ditur që Rudina ka pasur dhe marrëdhënien e saj të parë me partnerin, me bashortin e saj, e cilën ka dhe vajzën, që ka qenë një marrëdhënie publike. Pra, e bën edhe më të komplikuar ta bësh publike. Po, sepse ka dhe një status tjetër. Rudina nuk është përfshirë ndonjëherë në pjesën e showbizit shumë, sepse funksioni i saj ka qenë deputete në Parlamentin e Shqipërisë dhe nuk ka pasur ndonjëherë lajme apo jehon për jetën e saj personale, më shumë për atë familjare, duke ditur që është dhe vajza e Azem Ajdarit. E qartë, e qartë. Por kjo foto, me thënë drejtë, ka bërë namin. Ka bërë namin dhe gjithë fotot e pushimeve. Po, dhe gjithë fotot e pushimeve që ata po kalojnë së bashku, gjithashtu edhe Tani, partneri saj, ka publikuar një foto që është kjo që po shohim në rrjetet e tij sociale, ku dha një lloj forme ka konfirmuar gjithë marrëdhënien që ata kanë me njëri tjetrin dhe ta zyrtarizojnë. Pse jo? E futën dashi pa dashi brenda, le të themi, gjithë kjo situatë bëri Rudinën pjesë të showbizit, thonë. Për pak, për pak. Për pak, po, sepse Rudina, siç edhe po e thonim, që nuk ka qenë ndonjëherë diskutuar, dhe kur një njeri i personazhit nuk është ditur për jetën e saj private, ajo dhe për ndarjen me ish partnerin e saj. Edhe ju gazetarë doni kështu njerëz të rinj për të bërë pjesë showbizit. Po tani se ajo ato fotot nuk i hodhi për tani për ç'ndodh ndërkaq në Kosovë, ta pyesim pak Labin për, jo, për Vesa Smolicën, se çfarë ndodh me Vesën, se besoj që ke ndonjë koment për ai për Rudina Ajdarin se është jo Eriona vetëm desha të ndërlidhësh atë, ju avdetoja me një lajm të ri pasi që jemi te këto figura që nuk kanë shumë spikatje në showbiz, edhe një model nga Kosova, Kleofina, është martuar, në fakt i ka propozuar martesë ylli i Interit, skuadrës së Interit në Itali, Benjamin Powered. Oh, vajzës shqiptare, vërtet se nga Kosova, po është modele se nga dole nga Skaleta, po na dhe një ekskluzive, gjithsesi. Shumë faleminderit. Okay. Plasim pak për Vesa Smolicën, këngëtaren që edhe ish banoren e Big Brother VIP. Me sa dim, është ngacmuar nga fansat në Insta Story, të cilët edhe i kanë hedhur pak unja për vetë pyetjeve, po. Ose një ngele duke kopjuar Heidin me flokët që i ke bërë njësoj, i kanë thënë. Apo jo? Po, po, edhe kjo është arsituar me gjatë se nuk mundet fillimisht të ndryshoj në gjyre në diska është ishte e procedura që merë, po, tjerë jo në më mirë, besoj. Që është e gjyri me flokësh, po. Po, mirë, Vesa, ndjes, Labi, jo për të bërë polemike, po, Vesa, a zjetë vetë të publikoj kë pyetja, po kë jo? Po, normalisht, Vesa, di se qëfar bët lajmë në portale dhe... Dhe janë ku jemi duke komentuar. Vesa, është vajzë shumë e zjuar. Dhe ka reaguar dhe ka thënë që thjesht i duhet pa kohë për ndryshuar pikërisht të lukun e saj. Shiko, se kjo është ka rënë. Normalisht po shfrytëzon pak a shumë edhe euforin pas daljes së Big Brother, sepse kemi sinqert, Vesa ka vite që është pjesë e muzikës, por vëmendje më të madhe nuk është se ka pasur ndonjëherë, kështu që pse jo. Ndoshta mund të jetë duke publikuar edhe ndonjë material. Shiko, është interesante fakti sepse ish banor të Big Brother ndër vite, e din se çfarë bëhet jashtë edhe me marrëdhënien që ata kanë lënë brenda shtëpisë. Dhe duke ditur që Edi dhe Vesa lanë një marrëdhënie të krisur në një lloj forme, për shkak edhe të nxjerrjes së Vesës, atë që ju publikuan. Po, ludimet që Romeo ose
gjitha këto dhe Vesa po e përdor këtë gjë për ta bërë këtë këtë bujë mediatike. Domethënë, dhe shumë i bën se kur i vjen në, si thonë, vezat tek dora, vezat e Vesa pse të mos e shfrytzoj. Ta shfrytzoj funditën, sepse jo. Një gacmim interesant. Po ndërkaq Juli, mendon me ato deklarata që ka bërë së fundmi, është marrë një intervistë nga në emisionin Pushim me On Top apo jo? Po, ishin ironike apo ishin të vërteta? Shumë tani, më ka marrë malli për Romeon, ka thënë. Po dhe për Heidi ndërkohë. Kështu që unë mendoj që Juli këto, patjetër më që Juli dihet me ato ngacmime vetë veta, spicat e veta gjithmonë edhe brenda shtëpisë Big Brother dhe ne kur kemi pasur këtu në studio ja se sa dal do marr Romeon edhe etj etj. Pra ideja e ai sa mund të jetë vërtet, ai mund të jetë ngacmim. Ata me vërtet ndoshta nuk kanë takuar, dhe në momentin që ata nuk kanë takuar dhe kur Juli ti bëhet kjo pyetje dhe në fund ditës ka ça do thotë vlla se kaq marrëdhënie kanë pasur, kanë qenë banor brenda një shtëpie. Ku ishin bashkë me Donaldin edhe Borum kishin, kështu që mund ta kishin marrë edhe. Po, ideja është tani që ka shpinën e tij, familjen e tij çfarë mor djalë. Ajo është ideja që kjo loja që ka ndodhur në shtëpinë Big Brother vazhdon edhe jashtë. Ju shërben të dyja palëve, si Julit nga ana tjetër që përmendën me Romeos, po dhe Romeo nëse do dalë në një intervistë dhe të pyetet për Julin, besoj të njëjtën gjë do thotë edhe për Julin, kështu që vazhdojnë dhe do vazhdojtë në vetë siç ishte rasti. S'kishte as edhe një gjë të keqe, ishte pak ironi, pak ngacmim. Po, madje edhe i ka uruar, u plakshin bashkë, thon, fikse siç thon shkolla. Ulim i bukur. Po, dhe në një mënyrë, me sa duket Juli dhe i marrën të mira me Heidin. Po, është vërtet. Marrdhoni ti ka pasur. Është që i munga më shumë hejti se sa Romeo. O, Labi, duha të kuptoj muziku të njësë, Jona. Jo, për në Gjilan doja të shkoja dhe unë. Jo, doja të kuptoja, po lidhet muziku me gjithë familjen e Lotinës, apo vetëm e Lotinën? Urdhëro edhe njerë. Muziku po lidhet me gjithë familjen e Lotinës, te, me motrën, me babin, se më shumë po pyetën ata për muzikun, se sa vetë muziku, vetë qiftin fjallë. E po, Lotina ka zgjedhur që të jetë mbyllur hermetikisht sa i përket deklaratave në lidhje me muzikun, që kështu spotlighti po kalon për anëtarët e tjerë të familjes. Është pyetur e motra, apo jo? Është pyetur e motra? Kënga Hazir. Me të dhanë që ka prishur ekskluzivitetin. Si si edhe njerë? Nuk e ka prishur ekskluzivitetin. Me gjithashtu nuk e ka prishur ekskluzivitetin. Po, çfarë ka deklaruar ajo? Ajo ka thënë se, do më thonë, ka shprehur pëlqimin e saj për dhëndrin e ri të familjes, me gjitha ka thënë se i takon Lotinës që ta thotë gjithë versionin se si është muziku, marrëdhënia e tyre dhe të zbuloj detajet e tjera. Ne thjesht jemi të lumtur që Lotina është e lumtur, për çdo zgjedhje të saj ne jemi mbrapa, pra e mbështesim, e suportojmë për derisa ajo është e lumtur. Dhe pyetur se si i duket muziku si dhëndër, në këtë rast si kunati bie, kënga L. Haziri ka zgjedhur që t'i lërë vlerësimet para motrës së saj, duke thënë për këtë do të flas e para Lotina. Pastaj do flasim ne të gjithë. Po le të martohen një herë, se janë thjesht në një njohje. Gjithsesi, kunati. Jo, duke ditur që Lotina ka një dhe familja Lotinës ka një informacion shumë madh për jetën e muzikut para se ata të ishin lidhur për historinë e tij me Loredanën.